Pak çaste më parë ka përfunduar ndeshja ndërmjet Dinamos dhe Flamurtarit, zhvilluar në stadiumin Selman Sermasi me rezultatin 1-5 për Vlonjatët, për llogaritë të kategorisë së parë. Një ndeshje mjaft e bukur e cila e ngjit kuqezin në krye të kampionatit. Ndjekim edhe rezultatet e të gjitha e javës së 7, Besa Luzi 0-0, Burreli Tomori 2-0, Dinamo Flamurtari 1-5, Lushnja Turbina 2-0, Oriku Apolonia 3-0, Skënderbeu Beslidhja 1-1 dhe Tërbuni Korabi 2-1. Ndjekim dhe tabelen e klasifikimit pas javës së 7, i cili kryesohet nga Flamurtari me 14 pikë, ndjekur nga Dinamo me 14 pikë, e cila zbret në vendin e dytë pas kësaj humbje me Flamurtarin. Në vendin e tretë dhe të katërt Skënderbeu dhe Korabi me nga 12 pikë në klasifikim, në vendin e pestë Tërbuni po 12 pikë, Oriku në vendin e gjashtë me 10 pikë, Besa e shtata me 9 pikë, 9 pikë edhe Luzi i teti. Po 8 pika edhe Apolonia me Lushnjën në vendin e 9-10 respektivisht. Në vendin e 11 Beslidhja 8 pik, 12 pik Burreli me Burreli 12-ti me 8 pik, edhe në vendin e parafundit Tomori me 5 pik dhe Turbina me 2 pik. Për të folur më shumë për ndeshjen ndërmjet skuadrës së Dinamos dhe Flamurtarit, ju dëgjojmë intervistë me mbrojtësin Ditmar Bicaj. Ditmar, përshëndetje. Përshëndetje. Një fitore e madhe në kryeqytet, arritët të merrni 3 pikë të rëndësishme që ju japin kreun e klasifikimit. Në fakt pritej një ndeshje e vështirë, por në fush u duk sikur ishte shumë e lehtë për Flamurtarin. Na zbulo më tepër për mënyrën se si skuadra vlonjate arriti ta fitonte këtë ndeshje. Po, do them që ishte një ndeshje, do thoja, kartoline. Ndeshje kartoline sepse ka shkuar sipas planit, ka shkuar ashtu siç ishin përgatitur ndeshjen për plot një javë. E kemi filluar në mënyrë të jashtëzakonshme, kur jemi gjendur direkt në avantazh, mbas aty goditje e Skëndit, më thonë që është përfunduar nga goli nga Pjeshka, kemi dyfishuar rezultatin. Më shumë pasaj që do thoja që ishte pjesa më goditse për Dinamon, ishte kartoni kuq. Më thonë dalje e lehtëtarit Dinamos në kartonin kuq, ka na bërë edhe më të lehtë. Pavarësisht se ndeshja u hap 1-2, por që nuk e kemi diskutuar si moment ndeshjen. Do thoja që Dinamo është pak e fryrë media, nga ana medias, sepse vetëm Dinamo shikoj që ekipi i vetëm që sikur e ka siguruar tashmë Superligën, por nuk është ashtu, sepse Flamurtari, do thoja, ka një organik shumë herë më të mirë se Dinamo, po ta shohësh në të gjitha rrëpardhët, pavarësisht se Flamurtari nuk ka zgjedhur tjetër ekip shumë mediatik. Por do thoja që Flamurtari nga përbërja, po shikosh ka ekip, ka një organik jashtëzakonisht shumë të pasur, do thoja një ekip Superlige. Është qartë se ka shumë lojtarë me eksperiencë dhe shumë cilësi. Brazilian i cili realizoi edhe 2 gola sot, Jonathan gjithashtu, por edhe lojtarë me mjaft eksperiencë si ju, keni luajtur edhe në Europë, gjithashtu me Skënderbeun, duke arritur të fitoni titull të rëndësishëm me Partizanin, pa harruar Pjeshkën, Moçkën dhe lojtarë të tjerë të cilët kanë dhënë një kontribut në superiore. Po, po. Do thoja që objektivi jonë i vetëm është vendi parë, më thonë është Superliga, do t'jemi një kampion dhe kategorisë parë, sepse është investuar jashtëzakonisht shumë të Flamurtari këtë vitë, dhe ekipi tashmë është në rrugën e mbarë. Kemi pas shumë vështirësi në fillimin e sezonit, sepse ekipi ka bërë një fazë përgatitore të mbi lodhshme, sepse kemi pasur shumë të gjatë fazën mbretore, mbi 2 muaj do thoja, dhe ekipi dashi pa dashi, edhe me lojtarët e ri që kanë ardhur, nuk ka qenë i kolauduar si duhet. Me kalimin e javëve, do thoja që edhe loja, edhe lojtarët, por edhe harmonia, do thoja që është rritur jashtëzakonisht shumë, çka e pasqyrojnë edhe rezultatet e javëve fundit. Ditmar, shof shumë samba tek Flamurtari, mënyra se si shkojnë, se si shënojnë futbolistët dhe mënyra e se si interpretojnë ndeshjen. Edhe sot u shfaq diçka e tillë, madje pavarësisht se fituat 5-1, kishin edhe disa raste flagrante që mund ishin konvertuar në gol. Po, mund përfundonte ndeshja edhe me rezultat më thellë, do thoja, sepse Dinamo kaloi pasaj në aventurë. Por që jemi shumë të kënaqshëm me lojtarët brazilianë që na janë ofruar, do thoja janë lojtarët me tepër cilësi, do thoja Inge Oliveira që ishte pjesë e Flamurtarit edhe sezonin që kaloi, është një lojtar që, më thonë, më ka befasuar sepse vjet kemi milituar në një kategori, do thoja që e kemi parë vetëm rastësisht aty, e kemi parë vetëm
shpatën unë në aspektin personal, por edhe shokët e mi do thoja, duke fillu me Ramadanin, Liçajn, Pjeshën, Gocajn, Injo Rivera, Ribajn, e kemi bërë të sakrific vetëm në sajtë të bashkëpunimit dhe marrëveshjes që kemi pasur që të mërë në presidentin Sinan Edrizi, të cilin duhet ta falenderoj publikisht për investimin dhe gjatë gjithë kohës që gjendet pranë ekipit. Dhe do thoja që brazilianët e tjerë që janë ofruar ekipit si Jonathan që synoi dy gola, Erik Flores ka qenë pjesë e Kuksit, një lojtar i jashtëzakonshëm. Edhe Jakaveli i cili realizoi sot sërish dy gola, po ajo aventura në kategorinë e dytë duke sigurisht e një ndër e keqe, jo vetëm për flamurtarin, por edhe për ju. Po, jo, nuk ishte një ndër, nuk, okay, flamurtari ka pikë më të ulët, sepse është një ekip me shumë histori. Por që nuk është flamurtari i parë që ka arritur atë 90 pikë, kanë provuar edhe ekipe tjera, do thoya, pavarësisht se Tirana, Vllaznia ose kanë qenë katërt parë. Fati keq i flamurtarit, çdo plak shërohet me kalimin e kohës, kështu që ne kemi kontribuar që këto plak t'ia shërojmë flamurtarit. Dhe shpresojmë shumë që objektivin që kemi ne madhor, që para 2 vjetësh kur kemi bërë marrëveshjen me presidentin Idrisi, kemi pasur objektivin rikthimin në Super League. Kështu që jemi në rrugën e mbar, shpresojmë shumë që ta çojmë objektivin deri në fund, sepse Vlora do futbollin, flamurtari ishte emri i madh, por dhe Superliga ka nevojë shumë për një emër si flamurtari. Absolutisht, edhe Superliga ka nevojë për Dinamon, për flamurtarin, për Skënderbeun, ekipe që i ka dhënë tonit kampionatit. Por duket sigurisht më interesante kategoria e parë me ndeshjet e fundit që janë shfaqur dhe sot ishte ky takim ndërmjet Dinamos dhe flamurtarit. Megjithatë prisja pak më shumë tifoz në stadium. Si është për ju? Ju ndjekin ndeshjet në transfert? Ndjet mungesa e tifozëve? Po, do thoja sot normalisht i kryen ndeshja javës prisë më shumë tifoza, por ditë e hënë është, ditë e hënë fillim jave, njerëzit kanë dhe angazhime tjera, du falenderoj tifozë që kanë nga në qyteti i Florës, sot që ishin rreth 200 sportdashës, i falenderoj. Do them që kur luajmë brenda, e ndjejmë shumë mbështetjen e publikut, sepse ka pas një interesim të jashtëzakonshëm, dhe tifozët vërtet po rikthehen tashmë në stadium, dhe do thoj që na pret një ndeshje këtë javë me Urikun dhe do them që do ketë akoma më shumë sportdashës. Kur shikoj sportdashën në stadium, jo vetëm në Vlorë, por gjithandaj, thjesht jam shumë i gëzuar sepse ne tashmë futbollin e luajmë për këto njerëz që na ndjekin, sepse futbolli është pasion. Është pasion, ka shumë njerëz që dashurojnë futbollin, kështu që kur shikojmë edhe ne që mbushin shkallët e stadiumit, normalisht që edhe ne japim akoma më të mirën. Knejsi është me ma dhe pa diskutim, po më the pak më parë që nuk e diskutoni promovimin në Super League, me gjitha të duke parë edhe rivalitetin pasi është Dinamo, Skënderbeu, Korabi, por gjithashtu edhe tribuni që është aty afer. Kë shikoni si kundështarin më të vështirë për të arritur objektivin tuaj që është ngjitja në Super League? Po, si kundështarin më të vështirë për në Super League, do thoja që shikoj Dinamo. Oke, edhe Skënderbeu ka tregu një formë shumë të mirë në javët e fundit, por që si rivalin e vetëm shikoj vetëm Dinamon. Sot ne kemi mundur një rival direkt, që do thotë që jam shumë i kënaqur me këtë, por nuk duhet harrojmë që edhe Skënderbeu është një ekip me shumë traditë, një emër shumë i madh, dhe me gjithë respektin që kam për ekipet tjera, më thonë, do jetë kjo treshë që të dërësojmë për dy vendet e para. Duke parë edhe investimet që janë bërë tek flamurtari, situata, si e shikon të ardhmen e kujdesinjve pra e këti ekipi që ka dhënë tonin kampionatit shqiptar? Po e ardhmja thashë gjithmonë objektivi jo madhor është rikthimi në Super League, pra në 100 vjetorin e klubit të rikthejmë flamurtarin aty ku takon. Ka qenë një periudhë vështirë do thoja për Vlorën edhe për flamurtarin, sidomos këto 2 vitet e fundit. Duke parë dhe ecurin jo shumë të mirë të ekipit, shumë probleme, por që tashmë do them që ato janë ezauruar një herë për gjithmonë, flamurtari po bën investime shumë të mëdha, di them që për jetë në mënyrë ekskluzive këtë Juve, që për pak kohë, për një muaj, dy muaj, do filloj dhe projekti që kemi si klub të pyri sotës, ndërtimi i tre fushave të tjera, futbolit për ashtu edhe ndërtimi një hoteli gjigant, që ka do të bëj flamurtarin
një ekip të një informasit tjetër. Absolutisht, zhvillim do i sjelli jo vetëm flamurtari, por në tërësi gjithë jugut investim, një investim ka që i madhë. Por edhe një pyetje për ju personalisht, Ditmar, një futbolist me shumë eksperiencë, si ka qënë për ju eksperienca në kategorinë e dytë, tashmë rikthimi në të parën dhe unë di që të paktën edhe me burimet e mia je shumë rëndësishëm, jo vetëm në fush, por edhe në dhomat e zhveshjes. Çfar i thua shokve të skuadrës, sepse fillimi ishte i vështirë, por duket sikur jeni rikthyer fuqishëm? Po ka qenë shumë fillimi ka qenë i vështirë sepse edhe presioni në Florë Simon do thoja. Ka shumë presion edhe nga njerëzit sepse nuk duan ta shohin flamurtarin në këtë lloj kategorie ku është. Të gjithë pretendojnë Superligën, normalisht e presioni bie direkt mbi presidentin që investon, po edhe futbollistët. Do thoja që un personalisht bashkë me Ribën, po ashtu edhe me Liçën kemi marrë më shumë për sipër bashkëpunim me presidentin, sepse jemi lojtarë si më të vjetër të flamurtari, por më pëlqen përgjithësit ku i marrë për sipër, dhe mundohem gjithmonë që gjërat i bëjmë me shpirt dhe me zemër, sepse vetëm ashtu mund të arrish diçka që ti mendon ta realizosh. Kështu që e përmenda edhe më përpara, kemi pasur një mbështetje jashtëzakonshme nga ana e presidentit të Sinanit. Dhe do thoja që është një organik me 22 lojtarë, çka e bën trajnerin me dhimbje shumë kokë kur vjen puna e ndeshjes. Kështu që çdo gjë është në rrugën e duhur, thjesht duhet të jemi me këmbë tokë pasaj fitore, sepse dashje pa dashje Ballkanas jemi kur bëm fitore në ndeshjet mëdha, na më pa kokë ajë. Aty rrëmbehen pak gjithë, po prandaj është eksperjenca. Mirë, Ditmar, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin, të uroj suksese në vazhdim me flamurtarin. Kënaqësi edhe ime, faleminderit.